edhe pas para të qeverisë dhe Ministrisë të Finansave për marxhat ngrira, gjatë kësaj jave, cenometar.mk ishte në terren për të parë nga afër se si është situata lidhur me çmimet në tregjet më të mëdha të vendit. Gjatë kontrolleve vërehet ngritje drastike e çmimeve të produkteve. Disa nga produktet me qmime më të larta që shiten janë një paketim me 30 ves nga 172 në 225 denar, rritje për 20 denar. Paketim me nga 10 ves është rrejtuar për 10 denar. Vaj është rritur nga 5 dhe 10 denar varsisht prej marketeve. Mieli ose është rrequr nga shitja ose është rrejtuar për afërsisht 10 denar më shumë varsisht prej marketeve. Pashtet pule argeta është rritur për 2 denar. Mish i freskët vici prej 10-80 denar në ngritje për kilogram. Qmimi i pullës e freskët është tritur nga 30-60 denar. Pemët dhe perimet nuk kando një ndryshim mirë po, nuk vëreshin në përrafte. Nga jo që mund të shijet, vërem se qmimet janë pa kontrol. Ndërka që në kolumnën javore të Ministrit të Finansave Fatmir Besimi thuet se janë dërmar masa që i referohen amortizimit të rritjes e qmimeve të ushimeve, qmimeve të karburanteve, efikasitetit energetik dhe përkrahjes për Ullëm normën preferencialet të të vëshës për produktet ushqimore basë nga 5% në 0%, kjo vlem për produktet basë si buka, sheqeri, mjeli, vajlu le djelit, qumshti, mishi freskët, orizi dhe vezët. Pavarësisht situatës reale në teren, besimi thotë se në periudhën prill që shorë të këti viti, parashiet në ngëriri administrative e margjeve për parendalimin e fitimeve mbi normale.